Harta regjistore, e cila po përgatitet nga KLG dhe Ministria e Drejtësisë, do të shtojë kostot e qytetarëve që duhet të vinë nga rrethet në Tiranë për të ndjekur çështjet në apel. Heqja e gjykatës është një kosto për mua, për qytetarët, të cilët do të drejtohen në një rreth tjetër. Kryetari i Dhomës Kombëtare të Avokatis Max Haxhia tha se me përjashtim të një takimi me kryetaren e KLG-s, askush nuk është konsultuar me mbrojtësit ligjor për hartën e re, e cila është prezantuar si e përkohshme. Nuk është bërë objekt diskutimi për të dhënë mendimet tona. Kam patur një takim me kryetaren e KLG-s. Ajo shpjegoi që gjykatat në pikpamje administrative do rinë ashtu siç janë, po për efekt të mungesës së gjyqtarëve do të grumbullohen gjithë në qendër, në Tiranë. Dhe kjo do jetë një e përkohshme. Për Max Haxhin, pavarësisht rritjes së Kosovës, krijimi i një gjykate apeli të vetme në Tiranë është e vetmja zgjidhje që sistemi të mos bllokohet. Por siç duket, edhe kjo do jetë një në kushtet e nevojës ekstreme që s'ka zgjidhje tjetër për shkak të mungesës së gjyqtarëve. Kreu i Dhomës së Avokatëve foli edhe për zgjatjen e mandatit të organeve të vettingut, e cila sipas tij është rruga e vetme që ka mbetur për përfundimin e procesit.